Dy persona janë arrestuar, njëri prej të cilve i plagosur në këmbë pas një operacioni antidrog që policia e kryeqytetit zhvilloi mbrëmjen e djeshme në rrugën Don Bosco. Operacioni i koduar për pjekje e dështuar përfundoi me arrestimin e tre personave, një në kërkim. U sekuestruan 435.2 gram lënd narkotike e llojit kokain si dhe valutë në euro dhe lek. Drejtoria vendore e policisë Tiranë në rrugë operative disponon të informacion se Blendi Peca, Arbër Murati dhe Ardit Murati qarkullonin në qytet të armatosur dhe ushtronin aktivitetin e kundraligjshëm të shitjes në sasi të konsiderueshme të lëndës narkotike të llojit kokain në zonën e Don Boskos. Shtetasi Blendi Peca është konstatuar nga shërbimet e policisë duke lëvizur me një mjet tip Citroen në zonën e Don Boskos. Shërbimet e policisë janë vënë në ndjekje të tij për të bërë ndalimin e mjetit. I është bërë shenja e ndalimit nga punonjësit e policisë të veshur me jelekun multifunksional me mbishkrimin policia, por mjeti nuk ka ndaluar. Ka kryer manovra lëvizjeje të rrezikshme për jetën e punonjësve të policisë. Në këto kushte punonjësit e policisë kanë nxjerr armën e brezit dhe kanë qelluar në ajër, duke dhënë përsëri urdhër ndalimi, por drejtuesi i mjetit nuk është bindur. E ka vjuar tentativën për t'u larguar. Punonjësit e policisë kanë shënjestruar dhe qelluar gomat e mjetit dhe kur janë afruar kanë vënë re se është plagosur lehtë drejtuesi i mjetit shtetasi BP, 27 vjeç, i cili u dërgua në spital dhe është jashtë rrezikut për jetën. Gjatë kontrollit fizik të ushtruar në automjet është gjetur një sasi lëndë narkotike e dyshuar e llojit kokainë, e cila rezultoi e peshës 385 gram. Duke qenë në kushtet e flagrancës është ushtruar kontroll në banesën e shtetasit Arbër Murati, ku në dhomën e gjumit është gjetur një sasi lëndë narkotike e dyshuar e llojit kokainë e peshës 50.2 gram, 10 doza pluhuri të dyshuara të llojit kokainë, ngjyrë bardhë, një dorezë metalike, një sasi vlere monetare në valutë prej 1210 eurosh dhe 18.000 lekësh të reja, të cilat u sekuestruan. Përpasoi u arrestuan në kushtet e flagrancës shtetasit Blendi Peca, 27 vjeç, banues në Tiranë, Ardit Murati, 24 vjeç dhe Shehat Murati, 50 vjeç, banues në Tiranë, atë bir. U shpall në kërkim shtetasi AM, 22 vjeç, banues në Tiranë, i biri i Shehatit. U sekuestruan në cilësinë e provës materiale 435.2 gram kokainë, 1210 euro dhe 18.000 lekë të reja, mjeti tip Citroen, peshore elektronike, dorezë metalike. Veprimet procedurale u monitoruan nga SHÇBA dhe prokurori i gatshëm. U referuan materialet në prokurorinë e rrethit gjyqësor Tiranë në ngarkim të shtetasve BP, AM dhe SHM për veprat penale kundërshtimi punonjësit të policisë, mosbindje urdhrit të punonjësit të policisë, përdorim dhe mbajtje pa leje e armëve të ftohta, parashikuar nga nenet 283 fraksion 2, 242, 236 dhe 279 të kodit penal, ndërsa për shtetasin AM për veprën penale prodhim dhe shitje e narkotikve e kryer në bashkëpunim, neni 283 fraksion 2 i kodit penal.